Përshëndetje Kek, mirë më gjesit të gjithë ju shikues që pa e shikoni sy të shtatë. Sot do të flasim për një garë mjaft interesante të cilën e ka organizuar Turqia. Kjo garë quhet Turkish Olimpiad, e cila, në të cilën marrin pjesë shumë student të cilët të studionë gjuhën turke. Në këtë garë kanë marrë pjesë 145 vende nga gjithë bota, 20 prej tyre janë zgjedhë si më të mirat, ndërka që nga 20 vendet, vendin e parë e ka marrë një përfaqësuese nga Kosova. Kjo është Anita Syla, përshëndetje Anita, e cila shkon në shkollën internacionale këtu në Prishtinë. Anita, mund më na tregu pak më shumë për garën. Si ka shku për zgjedhja, sa student, a ka fillu më pari prej shkollës tënde? Fillimisht u bë një program këtu në mes shkollës tonë këtu në Kosovë. Atë u mbajtëm Prizren dhe kemi fituar vendin e parë. Pastaj kemi shku në Turki, atje kemi shëtit shumë, kemi shku në vende ndryshme. Ka pas dhe një program të vogël ku kemi mbajt, ku kemi kënu kangë turqisht ose në gjuhën tonë. Ka nuar dhe 20 nxënës prej 125 shtetev, por vetëm 20 janë zgjedhë. Dhe në misin atë të mëve, pastaj kemi shku në vendet ndryshme tjera, Turki që kemi shëtit shumë. Pastaj kemi shku në Rumani. Rumani është në bajt programi i madhë, do me thonë që kemi garu. Atë kemi garu 20 vende, do me thonë 10 kanë garu për vendet tyre, do me thonë kongën e tyre kanë kënu, dhe 10 tjerë kongë tërqesht. One jem kanë mesin e 10 tërqesht. Pastaj atë e kom zonë vende parë. Edhe në Rumani kemi shëtit paka shumë kështu në përvende ndryshme, ku në ki kemi pas një herë, ka qenë shumë bukur. Po flasim për këtë pjesën që ka pas shumë garus nga gjitha vendet. A ka qenë edhe Serbia pjeshtë marse? Se veç mund është me na thonë edhe qështë ka shku shoqënia, se besoj që ke njoftë shumë, ke bo shoqëni tre, na trego pak për eksperiencën në këtë gare dhe si ka shku gjithë shka vendet që i ke vizitu, a ju kanë mësu për, ndoshta për kulturën e Turqisë? Gjithë shka u shku shumë mirë, do me thonë edhe po normal në kanë të regu gjithë shka për Turqinë, do me thonë për kulturën e tyre, traditat e tyre, kemi shku në gjitho vendet tjera, vendet ndryshme, edhe kemi pa traditat e tyre. Po kemi pas mardhjane me një vajzë u e kanë nga Serbia. Shoqënia në ka shku shumë mirë edhe pse nuk e kom prit të heqë. Kër i kom të regu që jem nga Kosova, jo është që ditë shumë edhe ma ka bëllua shumë për mje mirë edhe pse shumë mirë. Babin e ka pas Serbë, po ajo ka nga Gjermënia. Do me thonë kam pas shumë shok dhe shok ndryshëm prej vendhe të ndryshme. Shoqënia o kanë shumë e mirë edhe unë kam qafë prap një taku ata. Do të jatë pysja, ka qenë gjithësësi që kënga tjetë kënga konkuruse tjetë në gjuhën turke. Apo ka qenë edhe mundësia që të këndohet edhe në gjuhë tjera, do përdo në gjuhën e shtetit të reprezentus? Ka qenë mundësia për me kënu edhe në gjuhën tënde, do me thonë Shqip, one. Po u kanë ma mirë me kënu në turqesh, do me thonë se ekipas një, do me thonë, sa ma shumë ke kënu turqesht, ata të kanë vlerësu ma shumë. Dhe me thonë se kjo është turk për Turqinë, dhe me thonë është kanë ma mirë me kënu turqesht. Ka po asë tjerë që kanë kënu në gjuën e vetë, dhe me thonë, mbaj gara e tëre dhe e jona, turqesht dhe gjuën e vetë. Mënë më nga tregu në cilat vende është majtë gara, dhe që ka pas, ka fillu këtu në Kosovë, mande finalja është majtë në Gjermani, falin në Rumani, ke pas edhe vende tjera që i ke reprezentu. Mënë më nga tregu që shka shku procedura e garës, do me thonë nuk është majtë gjithë gara në një vend, por që shpërndona, tregu pak për këta. Po, fillimisht kemi shku në për qytetin ndryshme, ku jem bajtë disa programe të vogla, do me thonë veç për me folë për neve, do me thonë, në kanë të regu që më bajtë kjo garë turke. Atje kemi përfaqësuar, do me thonë, vetën tonë, kemi kënu kanga turqesht, edhe është në bajtë po në Rumani, një garë e vogë, kështë që jem ledhë disa njerës, do me thonë, të atjetë, do me thonë, të ati vende. Pastaj, në Gjermëni është të mbajt një program tjetër, ku ka pas
njerëz ndryshëm, jo vetëm prej vendit të Gjermanisë. Ka pas shumë njerëz që kanë ardhur të na vizitojnë vetëm për ne. Anila, mund më na tregu shkolla juaj, a merr pjesë edhe në gara të tjera, ndoshta në lëndë të ndryshme të shkollës? Po, ka marrë pjesë për shembull në garat matematikës, gjuhës shqipes, domethënë lëndë ndryshme të shkollës. Aty kanë marrë pjesë në nxënësit e shkollës tona, domethënë Gulistanit. Ka pas ndryshme edhe gjithmonë domethënë kemi marrë vende. Nuk kemi dalë domethënë keq, gjithmonë mirë. Ti vetë ke marrë pjesë edhe në gara të tjera prej kësaj të thamë kësaj këngës për këngën më të mirë. Është hira e parë në që marrë pjesë në këtë garë, ka është madhe. Dhe më thënë sepse është viti jemi parë që kom shku në këtë shkollë. Edhe kur ja kom fillu, fillim është jëmë taku me arsimtarën tem. Ajo dhe më thënë ma ka të gjuzoni dhe i ka përqy shumë. Pas taj ne kemi fillu të punojmë për këtë garë. Dhe më thënë, gara ka qenë gjithë shka vetëm për muzikë, për këngën më të mirë. Vetëm për muzikë ka qenë. A do të marrë është pjesë edhe në gara tjera, ndoshta që ta reprezentosh Kosovën si shtet? Besoj se po. Unë fillimisht du me të këtë, sepse edhe pse Rumania nuk na ka njoft njeve si shtet, unë këm shku edhe këm përfajsu Kosovën, për këta e në shumë krenare. Ka që kishim sot për sytë shtatë, falimin derit, shihemi nesër.